бути чи не бути? Ви добре знаєте це шекспірівське питання. Të jesh apo të mos jesh, ju e njihni mirë këtë pyetje shekspiriane. 13 ditë më parë, kjo pyetje mund të ishte bërë për Ukrainën, por tani jo më. Natyrisht, duhet të jetë të jesh, dhe madje të jesh i lirë. E ku tjetër mund t'i kujtoja këto fjalë që Britania e Madhe i ka dëgjuar e që janë aktuale edhe sot? Ne nuk do të dorëzohemi dhe nuk do të humbim. Do të luftojmë deri në fund, në tokë, në det dhe në ajër. Do të luftojmë në pyje, në fusha, në brigje, qytete dhe fshatra, në rrugë dhe në kodra. Do të luftojmë kudo, ndaj këtyre njerëzve dhe nuk do të dorëzohemi.